Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Në një lidhje jashtë programit, konkurentja e Perputhen konfirmon largimin. Antonia ju bashkua para pak kohësh panelit të vajzave në Perputhen, mirëpo duket se nuk ka zgjatur shumë qëndrimi i saj në program. Ditën e sotme ajo ka lajmëruar largimin e saj përmes një statusi në rrjetet sociale, duke dhënë dy arsye të ndryshme. Edhe pse shkruan se po largohet për arsye shëndetësore, por në të njëjtin postim zbulon se produksioni ka dyshime për të. Përshëndetje miq. Për disa kohë nuk do të jem në program. Arsyet nga ana ime janë shëndetësore, por nga ana e produksionit janë papërgjegjshmëria dhe dyshimet e tyre që kanë në lidhje me mua si konkurrente. Nëse do të ketë një rikthim, do t'ju njoftoj sërish. Jeni më të mirët, shkruan Antonia. Para pak ditësh një video ekskluzive ku Antonia ndodhej me një djalë në një dyqan rrobash, bëri që të dyshojnë të gjithë se ajo kishte një lidhje jashtë Perputhen. Kujtojmë se për të ka patur akuza të forta edhe nga Meliku, i cili tregoi biseda kërcënuese që ja kishte dërguar dikush në lidhje me Antonian.